Ndërsa po merrte ndihmën mjekësore në urgjencën e spitalit rajonal të Shkodrës, një telefonat i njoftoi çiftin e të moshuarve, Liza dhe Loro Gocaj, se shtëpia e tyre në Obot ishte përfshirë nga flakët. Unë jam këtu me shku mu vizitu në Shkodër, vesh kur ka morri dhe i Lora, së mori në telefon, a tha që ato të djekë shpia, kena ardhë, kena këthuj prej të ura bunës, kena këthuj, kena ardhë, vesh kena gjithë gjithë qa shkrum, shkrum. Pas një natë të kaluar në spital, mëngjesi gjeti këta dy të moshuar, me syt nga qielli si streha e re tyre dhe me zgërmadhave që la pas zjarri. Prindër vetëm të tre vajzave, të martuara dhe në kushte jo të mira ekonomike, mes lotësh në sy, krye familjarja apelon për ndihmë. Këtë një mojnë zotit e që ka me thonë, që ka me thonë me këtë stres i kam, e në të smurë. Në të nëjaj, mi një lomë, ashtë e të këna shku. Ende shkaqet e zjarrit nuk janë përcaktuar nga grupi hetimor, ndërsa këto dy të moshuar shpresojnë tek ndihma e çdo kujt që mund të gjendet pranë.